Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksander Arvizu ka kryer një vizitë në qytetin e Koplikut, në kuadër të përmbylljes së panajireve të edukimit të shëndetësor. Në këtë takim ka qenë i pranishëm edhe ministri i Shëndetësisë, Petrit Vasili, si dhe përfaqësues të pushtetit lokal. Ambasadori amerikan Arvizu gjatë fjalës së tij ka vënë theksin në zhvillimin e shëndetësisë dhe në mënyrë të veçantë në ndërgjegjësimin e opinionit publik për edukatën shëndetësore. Jemi këtu për të folur për shëndetësinë dhe për konceptin e këtij sektori në shoqëri. Jemi munduar të bëjmë një lloj ndërgjegjësimi në të gjithë Shqipërinë. Fal ministrit të shëndetësisë Petrit Vasili, mund të cilësoj se shërbimi në shëndetësi është përmirësuar në klinika. E rëndësishme është të dish se si të ruash trupin tënd, ashtu siç është e rëndësishme edhe komunikimi i prindërve me fëmijët apo prindrit me mësuesit e tyre. S'ka asgjë më vlerë se të jesh një person i shëndetshëm. Ministri Vasili, përveç përshëndetjeve për zhvillimin e këtij panajiri në qytetin e Koplikut, ka folur edhe për hapat që institucioni që ai drejton ka ndërmarrë për zhvillimin e shëndetësisë. Mendoj që mesazhi na vjen këtu. Prezenca e ambasadorit, pushteti lokal me kryetarin e bashkisë dhe ne të gjithë bashkë mund të japim mesazhin që gjithmonë shumë do të vazhdojmë të bëjmë gjëra të mira dhe të rëndësishme në Shqipëri. Vizita e ambasadorit Arvizu ka vijuar me takimin me kreun e bashkisë së Koplikut, Ramadan Lika, ku është njohur me disa prej zhvillimeve në këtë qytet, ku ka garantuar dhe mbështetjen e ambasadës amerikane për zhvillimin e këtij qyteti. Vizita Arvizu është mbyllur me një takim në qendrën e shoqatës joqeveritare World Vision në Shkodër, ku është njohur me disa prej iniciativave humanitare që ka në themel kjo shoqatë.